NASA's bulunan fenomendeki proje astronotu ve Levi'nin nedir kundur. NASA kafayı niye efekte çoğu için destekleri mi napsiyer? Jaguar astronotu ve Pixar de Levi'nin nedir kundur. Bu fenomen bir de astronot karşı aktuğa panik mesleği ve NASA. Niye astronot satın napsiyer nerede kum tar pakurun da ultra tingo ne trupun ne tinga disa expert. Niye tat testi ikişte böyle de ne tok pas da niye sesin napsiyer de rezultat işi normal. Tatska niye de kuruyor napsiyer buluyor. Jaguar ti ikişte Pixar dhe kjo gjë tranziti shumë mjekë të NASA. Por skanimi bërë NASA si e zbuloj një grumbull të gjakut të mbiksur duke tranziti mjekë të NASA. Në nuk e prisnim këtë, nuk është se kemi raportuar kod më pa, ta shkencëtarja Karina Marshall. Astronauti nuk ishte ndonjë simptom pas ikjes së gjakut, por edhe dha ilaç për prodhimin e gjakut për pjesën tjetër të udhëtimit në orbit. Ky fenomen u shkon një rrezik i ri për njerëzit gjatë udhëtimit në hapësirë. Por zbulimet nuk ndalojnë këtu. Studiosit e NASA vëzhgojnë venat jugulare të 11 astronautëve duke përdorur ultratingujt dhe 5 nga ato 11 astronautë rritje gjakut në venën jugulare kishte ngecur. Vena jugulare është një nga pjesët më të rëndësishme të trupit, shkon midis zemrës dhe kokës, duke kulluar gjakun e deoksigjenuar nga truri. Ky proces i kullimit është thelbësor për zvoglimin e presionit në tru. Rrjedhja e bllokuar e gjakut në venat është shumë e rrallë dhe zakonisht shihet vetëm në këmbë, shpesh pas fluturimeve të gjata me aeroplan. Gjaku i ndenjur është një shqetësim kryesor sepse mund të ndryshojë në piksje e cila mund të shkaktojë probleme më serioze si dëmtimin e mushkërive. Piksja serioze mund të jetë fatale. Edhe më e çuditshme është se gjaku në venën jugulare fillon të lëvizë në drejtim të kundërt nga zemra drejt kokës. Për dy astronautë, shkencëtarët e NASA përshkruan këtë si jashtëzakonisht jo normale, dhe thanë se gjaku mund të ndryshonte drejtimin për shkak të bllokimit.